50 vjet nga koha e aksionit të rinis për hapjen e rrugës së Malsisë së Madhe, Ilir Mati udhëton në luginën e Cemit, mbi rrugën e sistemuar e të asfaltuar deri në Tamar. Pastaj ai tregon për vazhdimin e punimeve deri në Vermosh, si dhe ndjek ujrat e lumit të lëpushës së të Vermoshit drejt të rrjedhjes së tyre për në Danub. Shikim të mbar. Jemi në Shkodër me një grup turistësh francez që kanë ardhur të shëtisin me ski në Alpet e Shqipërisë. Pas një shëtitje të vogël në qendrën e qytetit të lashtë, marrin rrugën për në Malsinë e Madhe. Kilometra deri në hanin e Hotit, aty ku dhe kthen rrugat djathtas për të dalë në qafën e Rrapshit, i përshkojmë për gjysmë ore mbi asfaltin e bukur të rrugës së gjerë automobilistike Shkodër-Bajs-Rrapsh. Nga hani Hotit, fillojmë e ngjitemi drejt Rrapshit, emir vendi që dëshmon për atë copë rrafsh toke aty lartë në port të Malsisë Madhe. Për herë të parë kam ardhur këtu pas provimit të maturës në gjimnazin Qemal Stafa. Erdhëm bashkë me maturantë të gjimnazeve të tjera të Tiranës. Erdhëm dhe morëm pjesë në aksionin e rinis për hapjen e rrugës së Malsisë Madhe. Ai aksion është një nga të paharruarit e brezit tim. U ndodhëm në djepin e këngëve të kreshnikëve, aty ku prej mijëra vitesh vinte në kohë moderne kultura e bijve të shqipeve. Ndalojmë për të parë leqet e Hotit dhe poshtë luginën e lumit të Cemit. Kjo rrugë është projektuar dhe ndërtuar nga inxhinierët e Fondacionit Shqiptar të Zhvillimit. Ata kanë menduar dhe për këtë pikë pushimi, nga ku admirimi i luginës së Cemit të Malsisë Madhe është plot me emocione. Këto janë leqet e famshme të Hotit, tani vetëm 15 minuta larg rrugës nacionale Shkodër-Hani Hotit. Nëse ju bie rasti e jeni duke udhëtuar në rrugën nacionale, mos përtoni, ktheuni, e ndaloni këtu për të shijuar një nga pamjet veçanërisht të bukura të Shqipërisë. Zbresim poshtë në luginë dhe ndjekim rrugën që shkon buz lumit drejt rrjedhjes së sipërme të Cemit. Kjo është Tamara, fshati mikpritës, aty ku dikur ishte kampi i parë i të rinjve aksionist. Ardhur këtu për hapjen e kësaj rruge me krah, një varre, një piramidë, kazma, lopata,
tezga druri e karroca druri ishin mjetet në duart e tyre atëherë. Tani Tamara e Marsisë Madhe nuk është më ai fshat i izoluar mes kreshtave të maleve. Këtu përfundojnë 20 km e para, të asfaltuara për bukurinë e syrit dhe kënaqësinë e shpirtit. Punimet vazhdojnë. 20 km e tjera janë parashikuar të përfundojnë në vitin 2017. Marsia e Madhe ndodhet në veri të rrethit Shkodrës, midis luginës Vermoshit në veri dhe luginës Rjollit në jug. Shtrihet në veri lindje deri në qafë të Pejës dhe të Tërthores, në perëndim deri në liçenin e Shkodrës. Ajo vazhdon dhe jashtë kufirit të Republikës së Shqipërisë në Mal të Zi, troje të banuara nga shqiptar, Hoti, Gruda, Trepshi, Kuçi, Vuthaj, Plava, Kucia. Në Marsi të Madhe bën pjesë Kelmendi, Hoti, Kastrati dhe Shkreli. Sot punimet në rrugë nuk kryen me krasë dikur, por me mjetet të mekanizuara. Rruga shkon gjithmonë buzëcemit duke qash këmbet kilqeror dhe dolomitik të kësaj pjeset të Alpeve të Shqipërisë. Për e që zbresin nga majet e maleve, na kujtojnë për ngrohjen globale. Jemi në shkurt dhe lugina si kur herë të tjera është pa borë, duket sikur jemi në pranverë. Kjo është Selca, një nga fshatat e mëdha në luginë të Cemit. Lem mbrapa Selcën dhe ngjitemi drejt gropave të Selcës, fshati fundit në luginën e Cemit, ujrat e cilit derdhen në liçenin e Shkodrës. Kjo është qafa e Bordolecit, këtu ndahen ujrat e Marsisë së Kelmendit, ujrat e Cemit dhe ujrat e lumit të Lëpushës. Nërsa ujrat e Cemit shkojnë në Adriatik, ujrat e lumit të Lëpushës vënë e derdhen në Danub. Pak vetë në Shqipëri e din se ujrat e maleve të Shqipërisë shkojnë e derdhen në Danub. Lëpusha është një fshat shumë i bukur, rrëz pjesës veri perëndimore të bjeshkëve të Namuna. Ky fshat është ndërtuar aty ku barind kishin më parë stanet, mal kasollet e tyre.
në vitet 66-67, atëherë kur këtu ngrit kampi aksionistave, fshati kishte 3-4 shtëpi. Sot ka 25 familje, ka dhe një shkollë. Në qafë të Bordolecit po ngrihet dhe kisha e fshatit. Malësorët këtu janë lebër, si tregon dhe vetë emri i fshatit. Janë bari, sepse lap në gjuhët e vjetrat me zdeo do të thotë qumësht, si dhe ai që bën qumështin, bariu. Nga qafa e Bordolecit spresim për në lukin të lëpushës. Jemi miq në shtëpin e Ilir Grishës. Këtu makina jonë dalet për e borës. Shoferi Fatmir Hyga vendosi në gjirët. Dimri dhe ngricat e bëjnë të parregullt furnizimin me energji elektrike të fshatit. Bashkë me rregullimin e rrugës, këtu shpresohet të stabilizohet dhe furnizimi me energji elektrike. Koha nuk në mbajti për shëtitje tona me ski në bjeçkët e Berishdorit. Fjalë e përbër nga dy fjalë me të njëjtin kuptim në dy gjuhë. Shqipe, Berish, vënd lirisht për Bera, Qingja, dhe Dolin, Dolina, slavisht, lirisht, Lëndin. E shikoni këtë vënd këtu, quhet Top. Është një vënd me lisa, në kohë deri në 1800 metra. Dod, në Shqipi thonë lisit, në gjuhën slave, të Maqedonasit, është Dob. Të rusët është Dub. Në Iperin e lasht, atë që shpesh e quhet Epir, ishte një tempull ku njerëzit shkonin të dëgjonin të thënat e lisit. Bota e një me emrin Dodon, do të thënë. Ky është lumi i Lëpushës, i cili mbledh ujrat e pjesës veri perëndimore të bjeshkëve të Namuna, të cilat vjen e bashkohen me ujrat e lumit Vermoshit. Përveç lumit, çdo gjë tjetër është në gjumë, pylli, luadhet, bjeshkët. Vazhdojmë rrugën duke zbritur poshtë drejt lukinës së Vermoshit. Janë gjithsej 8 km për të mbritur deri në asfalt, pranë postës kufitare me malin e zi. Shoferi ju më bën kujdes, a i ka besim jo vetëm në aftësit e veta, por dhe të mjeti që drejton. Duket se jemi në pranverë, me prej të mbushur me ujra nga shkrirja e borës, por jo, jemi në mes të dimrit, por një dimër i ngrohtë. So
Kjo është rruga për të sistemuar dhe asfaltuar. Rrugë me tapanë të qëndrushëm dhe me pak vepra arti, pra me pak ura dhe rregullime të ujërave të brendshme. Këtu dolëm në Luginë Vermoshit. Janë metrat e fundit të rrugës së pa asfaltuar. Nuk do shkojmë drejt për në qendër të fshatit, por do të kthehemi djathtas për në malin e zi, të ndjekim ujrat e lumit të lëpushës në rrugën e tyre të gjatë për të derdhur në Danub. Jemi mbi urë, aty ku ujrat e lumit të lëpushës derdhen në lumin e Vermoshit dhe së bashku formojnë atë që slavët e quajnë lumi Lim. Kjo është fuqia e ujrave të lumit të lëpushës, fuqi e cila nuk do të kishte lënë kurrë pa energjinë e dimër lëpushën dhe Vermoshit. Këtu në urë, lumi i Vermoshit pasi kalon në një kanion të vogël, del e zgjeron shtratin në rrafshin e Gucisë. Në rrafshin e Gucisë, lumi i Vermoshit bashkohet dhe me lumej të tjerë që zbresin prej shpateve veriore të Alpeve të Shqipërisë. Këto ujra marrin emrin lumi Lim. Jemi futur në malin e zi dhe duke ndjekur bregun e majtë të lumit Lim, shkojmë drejt plavës, aty ku ujrat e lumit Lim formojnë liqenin e plavës. Pasi lëm plavën, marrim rrugën gjithmonë buz lumit Lim drejt qytetit Tiranë, aty ku rruga kthehet për në Rozhaj, për në kufirin me Republikën e Kosovës.
në qytetin Perane, kalojmë urën mbi lumin lim, duke lënë ujrat e lumit lim të Lëpushës e të Vermoshit, të vazhdojnë rrugën e tyre derisa lumi lim të bashkohet me Drinën e pastaj të derdhen në Savë, lum i cili ujrat e pjesës veriore dhe veri perëndimore të Alpeve të Shqipërisë vete e i derdh në lumin e madh të Europës në Danubë.